Pavarësisht pes mungesave vlaznia do të kërkoj të marë pike dhe në ndeshin e rallës, atës që do të luaj të në orën 14 nda i Skanderbeut në Korçë. kështu ka dekleruar treneri saj Luan Zmiani në konferencen e sot me përshtyp. A i ka vlerësuar punën e bërë bërgja gjithë këtyre ditëve me skuadrën dhe përrjedoj, ta shme beson të këpëmarja e pikëve nda ekipit kresues të kampionatit. Menaj, menaj që ulltojmë për Korçë gjithmonë për rezultat pozitiv, jo vidim me Korçin, por tonë të jaftë e metëna, do të ultojmë transfert për rezultate pozitive. E në përgati gjatë tonë jaftës, të i përshtate në Luis Sulmuse dhe lojtarve cilësorë që i ka përbami e skuadra Kors. Thamë që, thamë që me nej, kjo neshe edhe do të nabosesin fatin fund. Janë pes mungesa, për asy kartonash, po ashtu edhe damtimesh. E, ju thash edhe manet, jena munu gjatë jaftës me punu, do të mundu harmonizojmë skuadrën me lojtarë që kena në gjendje për me mujtë, për me mujtë me eliminu sa do pak mungesat që kena në një mojtë që në basë. Në fakt, fitoria e fundit e vlasnis me partizanin ka treguar se mes ekipeve të Super Shqiptare ka pak diferencë dhe këto e ka pranuar dhe trajneri Zmiani, i cili për këtë arsye ka deklaruar se ku që blu du të tentojnë të marrin pikë edhe në korqë. Nivelli i kampionatit Shqiptar është 5 ma pak e 5 ma shumë, ku janë skuadrat kërësuse që shifën me nivelin e tyne, por me impenjim maksimal të skuadrës edhe me sërizitet në përgatitin e skuadrës, mundesh me arritë edhe rezultate pozitive. Në ndeshjën dhe i Skanderbel, Vaznia nuk do të ketë të gatshën futbolistët Beqiri, Soza, Kraja, Pjeshka e Hakaj me gjithat e kushe blut do të kërkojnë të shkaktojnë një tjetër surpriz për të ndalur një tjetër ekip pretendent.